Ja ku takovi galeri dashurish. Sot jemi galeri kinematografie. Jemi futur tek saga e budinave. Nuk e di, ne sot kemi një nga përfaqësuesit e familjes, Bert Budina, por nuk e di pse gjithmonë kur themi Budina mendojmë gjithmonë Bert i Mondi dhe e di çaj ide kam unë sikur një familje e madhe kineastësh. Dhe gati gati unë mendoja që edhe baba ju e kishte lidhje me kinematografinë. Sot do të sqarojmë çik gjitha. Patjetër, patjetër, absolutisht e kundërta, ka qenë një ushtarak i suksesshëm në kohën e atërshme, domethënë dhe shumë i devotshëm për ushtrinë, profesionist i vërtetë që e donin gjithë. I Bert po më thoje që në kinematografi e afruar prej influencës së vllajtën. Absolutisht prej Mondit kur un kam qenë 7 vjeç e kam parë për herë të parë në teatr dhe më duk sikur ma kishin mbyllur vllajin në një prall dhe që atëherë fillova të vrisja mendjen, bëja mblidhja objekte të vogla asajoje realitete që si ishin dhe një herë në klasë të dytë si rezultat i influencës së tij kur kishim ca tregime për të lexuar në klasë për të mësuar për mend. Unë themi një tregim tjetër që si ishte nga detyrat, më thotë mësuesja, po nga doli kjo? Uj, e kam bërë veti, thash. Edhe që atëre i tha këtyre të shtëpisë që mbase ky ka një prirje. Edhe po ka qenë influenca e Mondit për të kulmuar pastaj mendimin që dha për të futur në Akademisë së Arteve, se më ka përgatitur ai për gjithçka, më vuri me miqët e vet. Dhe sigurisht mbasi fitova shkollën në mënyrë të papritur, mendoja se nuk do e fitoja. Në vitin 2001 ai bëri filmin e parë, erdhi në Shqipëri dhe ne formuam shtëpinë kinematografike Era Film si rezultat i letra ere të filmit Mondit. Dhe ai na dha shansin që çdo ditën e parë ne të bëhemi producent. Është një shans që nuk ka jep dot njëri. Mond Budina është aktor, kurse vini nga ana tjetër kinemas. Kush Mondi pjesë... është aktor dhe regjisor. Është regjisor, po. Regjisor. Po, domethënë që nxjerr imazhin. Kurse vini ti je producent, do të thënë, unë jam producent është bashkëshortja. Producenti është bashkëshortja, është ti je kushti regjisor. Unë jam regjisor në pjesën cila, kreative. Cila pjesë është më e vështira e një filmi? Kjo e Mondit apo kjo e Bertit? Është çik përngacim kjo? Jo, pa diskutim. Mendoj se pjesa më e vështirë në Shqipëri është pjesa e produksionit, kurse pjesa më e vështirë jashtë kam përshtypjen është pjesa kreative, sepse futesh në një konkurrencë të frikshme, kështu që në këtë rast ishte pjesa e Mondit, kur solli filmin Letra e Erë në Shqipëri, që fitoi në një konkurencë prej gati 100 e ca filmash dhe doli i treti, ndërkohë që ka 20 vjet ndërkohë ky film që është bërë në 2002-shin, 2003-shin ka dalë, 2001-shin në zhiruar. Gati 20 vjet. Por kur konkuroi në Shqipëri doli i fundit. Atje doli i treti. Nuk është në gjë sepse janë realitete të tjera, në fakt me fund drejtë dhe vlerësimet janë të të mendosh si do qoftë. Po, patjetër. Galeri filmi dashur miq, ja vlen ta ndjekim me mikun ton Bert Budina, Robert Budina për ata që nuk e njohin nga afër. Ne falenderojmë patjetër Lazruen që kemi partner tashmë të galerisë të afirmuar, vendi i sigurt i flokëve. Nuk është rasti Bertit se ky edhe kur ka pas flok ka zgjedhur të jetë në këtë lloj luku siç e njohim ne. Ne tentoja të bashkë ndroja fytyrë. Ku i diet çdo gjë vlen. Ke Lazruen bën magjirat. Sa po ke nxjerr filmin e fundit që duhet të thën tani se mos kemi frikë nga mungesa e modestisë, super suksesshëm, pika uj, i cili është duke, pik apo pika uj është? Pik uj. Pik uj, ky është titulli i filmit, pik uj. Që ne këtë titull? Kanë pyetur besoj ke inaugurimi. Po, më kanë pyetur shumë, është pak e sofistikuar, po gjithsesi po e shpjegoj, është gota e Pitagorës. Po. Ajo ka një nivel caktuar, nëse ti e kalon atë dhe një pikë uji, po? Uji derdhet. Është ajo pika ujit që bën ndryshimin nga sasior në cilësor. Ah, pra. Kjo është në kuptimin intelektual. Nëse do thoshim kështu për ditë, ta fmoja modhe të lepagjose. E qartë. Pitagora nxën si ti pinin edhe verën, se pin kur shpjegonte pinin verë bashkë. Po? Edhe pini dhe bëshin tapë, atëre i mendoj të bëj këtë me një parim fizik që i derdhet, që ata mos pinin më shumë. Mos pinin më shumë. Si interesant. Në këtë pik është lidhet me personajin kryesor, e cila është një nën shumë sukseshme në karrierë, një grua që përpiqet çaj në Shqipëri, mirë po në një moment saktuar i ndodh diçka që djali përdonon një vajzë, dhe gjithë jeta e kësaj, gjithaj sistem nga i cili kishte përfituar, tashmë i kthehet kundërt. Dhe kjo është simbolika, alegoria, po njëkohësisht edhe
gjëja konkrete që publiku ta kuptoj. Për këtë arsye ka këtë titull. Po shumë e bukur. Do të thënë është shumë e qartë kjo pika ujit që shumë e saktë. Ose bashkëtia ime ka një ide tjetër që për pikën e ujit. Me një pikë ujë mund të lajm djemt, kurse vajzës nuk i mjafton një det i tërë për mentalitetin që ne kemi në Shqipëri. Shumë interesante. Ka shumë piku, është akoma në për kinema. Është akoma në për kinema. Atë profesor është kjo goca nga Prishtina, mos gaboj? Është Gresa Pallaska. Shumë aktore. Jam shumë i lumtur sepse Gresa më dha një dimension të karakterit kryesor, të cilin unë nuk e kisha menduar dhe ka pasuruar shumë filmin dhe është një nga arsyet kryesore pse njerëzit shkojnë ta shohin filmin, një dramë fort që bën shmendosh. Por mënyra se si Gresa e përcjell me tronditjet e mëdha shpirtërore ta bën shumë të dashur figurën, pra pëlqen ta shohësh. Si shkove ke Gresa ose ka qenë e vështirë. Unë faktikisht fillimisht doja që ne ta bënim me aktor brenda kufive të Shqipërisë. Nuk po arrinim dot në atë rezultat që kërkuam dhe shkuam për te, shkuam në Kosovë. Unë kontaktova me 4 aktore kosovare, u çova skenarin, ato bën kinoprovat vetë, nga këto të katra ishin një çudi, në komplet ndryshe në koncept. Në çfarë aspekti? Në talent dhe në mënyrën se si. Pozitive, çudi pozitive. Çudi shumë pozitive, dhe u futa në dilemë, sepse unë nuk njihja asnjë prej tyre. Por dallova diçka, zgjodhëm 2 prej tyre, shkova në Prishtinë, jo për të zgjedhur aktorën më të mirë, po për të parë aktorën me cilën unë do futesha në kimi, sepse në filozofin time të punës, mua nuk më duan aktor të shkëlqyer, më duan aktor që ndajnë të njëjtat parime me mua për historinë, jetën, formimin, pra duhet kemi pak a shumë të njëjtat shije dhe duhet të komunikojmë atë që nuk thuhet, të paforqshmen, atë të brendshmen. Dhe Gresa mua më gjepsi, do më thëmë nuk flisja do të ajo më shikonte edhe ajo e bënte, pa thënë absolutisht asgjë. Dhe mbi të gjitha, Gresa është një njeri rrallë, mund të atakosh, jashtëzakonshëm shëzgjirimit, janë 100 veta, ajo me gjithë se kishte një ngarkesë të jashtëzakonshme në film, ajo gjente kohën të komunikonte me ne të qeshte, të loste, ndihmonte gjithçka, dhe duke qenë se kishte një rol shumë të vështirë me djalin e saj adoleshente, kishim marrë një djalë shqiptar nga Bukureshti, Paolo Janku, super i talentum, dhe ai kishte nevojë për mbrojtje psikologjike. Dhe Gresa bëri nënën e vërtet të tij në film, pa qenë nën. Interesant. Dhe kjo është tronditëse dhe më ka ndihmuar jashtëzakonisht shumë, më ka liruar dhe mendoj se patjetër që Gresa do jetë në projektet e mia të ardhshme. Film shumë i bukur për gjithë. Është shumë e rrallë ta gjesh. Ata që dashuroj kineman e kanë akoma nëpër kinemat në Shqipërinë, Tiranë. Është në Tiranë, në kinema Cineplex dhe Millennium.